Gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm ka lënë të pandryshuar masën e arrestit me burg për Dritson Kurtin, i cili u arrestua më herët në Korçë për marrëdhënie seksuale me të mitur. Rasti u zbulua pasi vajza 14 vjeçare e komunitetit rom, e cila bashkëtonte me 21 vjeçarin, u dërgua në spital për të lindur, sepse ishte shtatzën. Pavarësisht se kishin dakordsinë të dyja familjeve për të nisur këtë bashkëtesë, gjykata nuk u bind për të lehtësuar masën në arrest shtëpie apo detyrim paraqitje. Duke qenë se babai, pra djali, është i vetë, ka qenë i vetmi person që punonte në familje, duhet ishte ai jashtë për të ushqyer familjen. Treguam gjithashtu se edhe ligji specifik për mbrojtjen dhe të drejtat e fëmijëve përcakton qartë që institucionet duhet kenë primare interesin më të lartë të fëmijës. Por e pam që sërish u lan fuqi vendimi gjykatës së shkallës së parë, duke parë rrezikshmërinë se vajza akoma është e mitur dhe ndoshta një ndryshim i kësaj mase do të nxiste sërish kryerjen e këtij krimi nga ana e djalit. Ne, siç e kemi thënë më përpara, jemi drejtuar të gjykatës së shkallës së parë Korçë për lëshimin e autorizimit për lidhjen e martesës ligjore midis dy personave, pjesë vajzave më të mitura në spitale, po do të lindin në kushte shtëpie sepse kanë frikë situata të tilla. Jashtë sallës së gjyqit, tezja 21 vjeçarit kërkoi lirimin e tij, duke thënë se është i vetmi punësuar në familje. Ai është jetim, ka vdek nëna, ka 2 vjet. E u detyrua të martohet se është vetë në shtëpi. Është gjuna nga Zoti, pse ta arrestoj në çunin kur çuni punon dy punë? E ka dhënë baba vet. Edhe baba vet ka dalë në intervistë. Më të interesoj. Ku po qëndron vajza? Vajza qëndron me nënën time. Aktualisht përgjigjet nëna ime me një pension. Te ma liroj çunin një orë më përpara se humbi edhe punën. E humbi edhe punën. Ai punon i shkreti. E peshon atë grun, as e rep, as e shan, as e bën. Sa të mirë të goca rukë të këqia e mori për shpia ju. Prej një viti, 21 vjeçari ishte i martuar vetëm me dakordsinë e familjeve dhe jo ligjërisht me 14 vjeçarin me të cilën ka sjell një jetë një fëmijë, në momentin kur 14 vjeçarja ka shkuar në maternitetin e Korçës për të lindur, shërbimi mjekësor, nisur edhe nga mosha e minorenës, ka lajmëruar policinë e cila më pas ka kryer arrestimin e Dritson Kurtit.